Mirë se ardhë që ku në mgraniti, ësë atë jena këthuj me video në rodhë, sët kena me bo një challenge për mandë që dhjatë me një për i kjerë që ma keni lykë mas shumë të i filimit, keqë se di pse e kumë vënu ka qëmë, po që sët i ka orë dita, kjo e Golf 4-shi, e keni lykë tepër që sët pja u prëj, edhe përveç Golf 4-shit të e ka një Mercedes 190 që janë shumë shpesh në Kosovë edhe në Shqipni, ku ko shqiptar janë shpesh shumë, është pak ma i, nuk e bash i thjesht, po pak ma ekstra, në qëpse keni qef edhe me këtoja o bëj, qëpse i ban i 200 lojka në këtë video, të e kam edhe një këmbi, po besaj me qëto kish doj një challenge i zërshëm, ku në qëpse keni qef e bëj me këto, ose s'ko lidi, veç përmeni një nëj emërt, nëj kjerë interesant edhe kësmet e bëj, kësmet vin edhe challenge atjerë, kështu që për njësëm për mandë që dhjatë, kjo ndë challenge i port që e ka dhe zonin e lujës se tjera herë nuk e kumlon shumë rrodh. Okej, që përshkojnë atë data i veni ku e pak ma interesant munis se banë edhe qëtu me i shkërt po këm qef me i romagat edhe jo me po që shkan golfi golf 4-sh pas ka mërë molli me lu vet po jo shok e dini ku luj vet i kopëm 20.000 viewsa për shembul të ajo video me golf 2-sh që është në Kosovë, i kam rrit 20.000 view, sa vesh për 3 orë shumë falënderit që është të pëhina për mamë që dhjatë për kamaran që i thërë në ndryshe edhe përshkojnë ka super më mërmenja këna me dollë pa problem heq opa kina pak një drift që këtu ven një port ku e zërë kënë grevish me të porat pjanolli njerë hezin krejt ajde ja pas ka fuqi sa dush me me të kërkon, ja po për me bo mazar që ishtë të pënollna shkojna shok masi i kena mocat shkojna me e bojna kohën keq shi edhe vetima e ta shëtë qyru në ashta po mu shëtu ishtë që me herja nisi pak mazar beho se dhja tuk një edhe jo për i vetima vish për i me tuk në shën më pa ndodhë një herë ka bo një nga, su kom bash nga ku mu ka dok prej që ateshi ku mor pak trauma tash po nisëm, hina që të më të mojt si gjeth super po dokën gullësje, pas kam bo mirë qëto e këshin mor pej këto kotërshit se këshin bo ekstra për pesh mi që kanë gju për janeshit a mopet super po dokët që këshirë në pak edhe për bol qatë karaktere ku më qitë një meksikanë është diqa ke vishajtës që edha një më ndryshë që mësë më bubajat gjithë njëti okej, tash ka me ndru kohën a vetë shkojna me që kjo clearing është shumë e mirë se është edhe djelë vish pa ka bën bura po që bën edhe bur po jo kështu me mlu krejt se e ka një këtut me e ka ndru verzionin diqka a mo që vish po pjen bur ka pak sa me ftof, me ngri në ikon opa që që është ndryshaj me herë to ka që e bona me borë plus u mush pak shi që që është preshen ngri me të porat si shumë i tha golfav e di që plat prej juve jam i sigur prej familjarve t'juve që apo di e mboba e juve se në ikon shtjetër e ka pos në i golf 4 që ata e gini lyk shumë që e sot e keni mundësin me po ku shko nëj tjetër kërë që është interesant se për dishim keni thonë për shambull nëj Alfa Romeo më ka thonë dikësht Alfa Romeo këtë Kosovë nuk janë 3-400 copa po bëja e gore, ko ma shumë veç nuk ja vlenë me po, nuk është që e këshyrin shumë më bëkom qef me po ma shumë si për shambull X5 ose Golf Dersh që i kanë të tonë s'po do këtë sen që t'jen të ndraj kohën clear, jo neutral që kja ndërën diqysh në gjyre në vënd si gjelbërt dikujna i ka pëllqy, dikujna jo pelojna dhe këto pak që kësher në qysh përdo për qili që shto shok veni ma i zërë shumë për mëngjit që a bojna ne, bojna dhe ma zërët kina rejn muna me shtu dikon edhe so shi bjen me bo shumë a shumë shi me ro e qepua qërë në shumë ok
A bje shumë a shumë shri, po tash mënët me bloku loja, mënët me rshit shumë kjerë. Asë si një farë glitch, e? Që non stop është life i tash. A, sta fart. Që shtë po do fka gjithë mja po tash. Së po do me dollë gullë fejë, na po një hëllë. Që ju më shtemë. A për shërë shok, e gjitha metodën që shme bo zarë. Tash kur vina me naj bugati e diqka, ja bojna që shtë. A mërë dhe ma thonë që s'më në me dollë heqë, që ta është dollëm. Veshë silëm pak që të. Shola s'meta dhe që të, që meta dhe që të dhëna me nollë pak shijëm se. Shëm. Prejt pak, shkojnë a krejt për mas. Shëm për silë të ash. Që ta shu bota më në challenge. Shtyja pëse i ka me i temë një challenge, kër e këmë bëmë fillem. Kënë se është zërë më gjitë ko, me kjerë përsham me kamion së mund e sheq. Po kësë me të dhe me nëjë kamion ko me qitë me modë, sa nëjë njëtë malë shëmë, kësë të koka kullës, edhe me bo. Hajde, dëllëm, dëllëm, dëllëm. Jepi, jepi, jepi. Jepi. Aaaa, së pëdelë. Dëna me nëllë pak shion, vish pak. Për nëllëm njërë gjysë, maa! Për pak rosh poshtë. Jëm pa mundu na me pështu di që ish pështu va. Hajde shok, që kjo ta më challenge. Nuk ka po zërë shëm. Qa bëjën e shkoj ma një has take për stash. Ti ja mundin me nalë me golf dhe shtu e na pat me. Se këta që ngrejnë vish me të porat, nuk janë alë fort mirë për më gjithë. Hajde që tash jam përgjën shpejt, këndrej porzit. Jepi! Bravo që tash kira me doll! Kena me doll, ha më umin! Mo! Që shal bëjnë mu isha? Predu që pak. Apo shkam për për mas? Jo. Ku, sa zërë për ka bo bre? Vish me këshyrë me bo kohën mirë se që ashtu s'ka ka reni. Oha! Për pak ja ja pa që atje po është me thy kryt. A që kem dhe dhe treta hera e kotërta. Që është e treta dollëm. Që është e kotërta dëna me përdor në i mëtë mja i disë motorin pak. Hajde golf 4. Mos ja merë ftyrën këtyn veqim këshyrin e kanë golf 4. Që t'u jahu pa hezin grejt e knosha. Qërë e shok, që të visht t'hiq të dhe ju ka dhe ishu ish del, qërë e s'ko. Jo të regaj edhe qysh me hidis. Shkojna te engine. Janë gjithëm që t'motorin e mirë. Edhe tash po besaj që del. Edhe pëse s'po jep shaja t'mira që ko me dojnë. Dhe po shlaj vit. Okej, okay, kena dhe tjera metoda nëm. Rehysel, menuja. Shkojna te... Ta në tjen që s'na vyn, turbo na vyn. A, pa janë ndru edhe qëto se lo. Në shta na ja furt që kjo. A, s'pë nxan krejt, s'ko lidi. S'pë del hisë me mëtë. Që shok vesh një sekund. Ja u qesë edhe qëto pas në harru me lëshu. Mira, që qishtë. Edhe një sen tjetër. Nësa një shok të senet qërni. Jo, ga bëjmë bëp në hi. Që shkja është të pushtë. Cruz, jo. Që ku e këmë palu. Ta shok. E provojmë hera a fundit, qëto herë e shonë të s'ko me mitë. Vishë të thëjnë a pak. Pse s'ko shonëca, se e kam tërë bëndash. Ona është mundi me këtyrë sa në orin atë shku. S'ka gala e shumë i fort këtë golf. Në shta që si akum ndru edhe atë sistemin. Ashtë sikur me i gro një farë kjerë e këtos. Nuk akum ndru kështë me po ekstra sikur golf për i me. Dito ufta mi andru,
Se na shta ashtu ish doli, shkon ma i fuqishëm. Qo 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 një kofsh. Marru kreqin në këto, po kofsh të luve që online. Dëllëm, dëllëm, dëllëm. Hajde gals, mës na merë ftyren. Oh, shit. Ram pësht. Ku ku për i zërshëm këtë kërë. Qe shot mas 5 minuta u që më dëfë më këthy tirin rrug. Kësmet tash po vazhdojnë aqa të kumetëm. Ma zërë se me qitë kërë, asë një herë më do këtë se këmë posë. I pas ka përshkojnë rrotat pa lidhje, plus që e më rrëmë të i vaprish. Më i me i disë me mëtë, po së pëdu. Janë ashtë ta ku shkojmë që ato pak më nakja i disë. Ja ka ju ka bloku kjo krejtë, s'kam qora pa i disë. Fiksem vashqe, edhe lojta edhe e fshiva, minit prekne. Kjerë e shumë i lalë shumë. Kundrej që shumë dollë me do x5 shumë, kështo. Kjo asë gollë 2, me gollë 2 është dhe i nalë, vile ju më shku. Kjo asë qëtës po do më më qitë. Ev gollë 4 shumë, ev dragu. Kë ke kolë një dëpte, s'ke kolë dhumë. Në është ta juve diku i pjedo këtë letë që të me dollë. Po që këshërë, në pja pikas për pora, këj përshkam për masë. Po po ngrejevish me këtët pora. Po më në nga musilë të shush. Ajde. Që ta shkina me dollë qore s'kena. Alo që shumë ujë në për të kamet. Që pëm qitë shri parë dhe. Pa ja pak me ne të rëke, jetë të dajë. Ja, pritil. Qa veç me ne të rëndryshe jo. Sdo hina në djallat, që është të. Qërë sa shri jo me të këtë, sa uje. Për qëta, që të këga foje, ka bime shte pëm qitë përdo. Në sekund, në shta më e jeku, jo ka bime hina. Që është tashu, halo këgaron, këka konë të ro shi, edhe pse e këmë nëllën. Se e këmë nëllën atjetërin, e pësë janë shutë. Në është ashtë tashë këfjellë. Vesheni halo asë një është djegëm po për 40 nëshin. Edhe plus jëmë të jakë tërbë. Netë pra, së përdi që shmejtonë. Tu ja veç jena në gjitë, kina më rrit e naltë. Që të vishë një këthej sa 2 në metë. Jepi, hajda po delë pa netrë. Bravo, bravo. Dullë t'i shysho. Ma më fëndë. Stash, ja ka njës mu më këfjell pak. Se u jek shio. Më këfjell a momen, me i herë dhe shtaj. U ku që shusë të. Që të cilë nga petë që është të? Qaj, jo bre. Kjerri me mëtë, po du të me dollë me mëtë. Krejt me mëtë. Që alo ui. Ti qila. Jepi, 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 bravo. Që të shoka fërëzër, zagonesh kur vishtë, kur jena tu po challenge me tjetër kanë. Shumice në rost të vbi pusht, se gutna. Mirë dita zëtnia, po largohesh. Së në gjithë. Së pëtu me i mytë, vish me i tut pak. O, i mytë ta ka përmesht. Kukku, e, që e së në krytë. Shnash. Merën si bumja i ka mytë, a i se kanë di dhimin. Kur janë rratje pusht. Një të pota me mytë, vishë ta është ishtime ngo pak, se s'kishin pas motivim. Qështë e ka jeta? Qështë jetë e zvjend mytë i kërësh? Jepi, jepi, jepi! Jepi, 20 nërë! Qështë më pak mytë gëzdyshi, hitë zdilë kështë. Edhe qaj e vidje me gëzdysh, hitë që i qëtë të më piqenë.
E ty të është koma shumë të i vjus, po e këmë bërë një farë si jenë tropa lidhja, në fillem. E më shka për shnerë, papa. Kështë të vidjo mirave që atë në fillem. Që e do s'ta mam fund më rritëm dhe i najtë. Kështë që kina vënu. Pa mund të si shumë morë kur rrëqë. Janë rova motorën e krejta për të stilke, sa rrotat e këqia. Që tu pas ka të turista. Na i screenshot mirë më e kopi. Pret, hajde që shtë shok. F2 mate. E kopa screenshotin. Ta shkina me rrej pa qëta. Veç pak po du me shqit first person. Në rogë, s'po në rogë kamera, di qa. Mëre, pes mëre. Ah, që first person, ku janë tjertë? Tërë, kë kështë... Kështë s'po di qa po bëhë këto, a? Kë ka i furt mëre. Qështja ka i... Në ka qik, për rogë. Që është të shokë që të përbesaj a fundi i videos. Qofë si ju ka piqy, futja një like, vina me kjerë tjera. Tjera herë nuk luj edhe bashkë vetë shu. Vetë ka me lujt, po e marrë dhe dikan më më folë në video. Se shumë të bo bashkë punime do të fundit. Nuk jë mësu, po me ne ku më harru pak që është bohan video të vetë. Nuk e dija ku më folë mira, edhe jam pak përgjumë shumë. Po s'ko lidhje, futja një like, shijon video në ashme. Edhe lene një kjerën të kjuft, preferu në koment, bëne një hashtag edhe emrin e kjerrit, që ose e gjej, që ose javlen me bokës me të bëj. Shihem video në ardhshme, kalani mirë.